Qësë do Krishti, në që të dashur, të fillojmë së bashku Rruzare, të medituar, sepse së bashku mund të t'i besojmë Zojës së bekuar në përmjet ratës sot. Qoftë lëvdurin e rupër që të venë, I shejtën shme sakrament, lavdiatit e lirit të shpirtit shenjtë, si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. O Jezusi, na I falem Mëkatet tona, na shpëto prej frapës së kerit, e çojë gjërat të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. të meditojmë së bashku disa pjesë të traktatit të devotshmërisë së vërtetë ndaj Zojës së bekuar, të shkruar nga Shënt Virgjin Maria, Prignon de Montfort. Eja shpirtit shenjtë, mbushi zemrat e besimtarëve të tu, e ndisni ta flakën e dashurisë tënde. Eja shpirtit shenjtë, mbushi zemrat e besimtarëve të tu, e ndisni ta flakën e dashurisë tënde. Eja shpirtit shenjtë, mbushi zemrat e besimtarëve të tu, Dhe ndisni ta flakën e dashurisë tënde. Të mendojmë të medituar së bashku misteret e dritës. Në misterin e parë, kumtojmë pagëzimin e Jezusit në lumin Jordan. Nga traktati i devotshmërisë së vërtetë ndaj Vjergjës Marie. Jezu Krishti është qëllimi I fundit I përshpirtërisë ndaj Vjergjës së Shenjtë. E vërteta e parë, Jezu Krishti, shërbuesi hyj I vërtetë dhe njeri I vërtetë, duhet të jetë qëllimi kryesor I të gjitha përshpirtërive tona. Përndryshe ato do të jenë të gabuara dhe të rreshme. Jezu Krishti është Alfa dhe Omega, fillimi dhe mbarimi I të gjitha sendeve. Ne mundohemi, siç thot apostulli, vetëm rreth asaj që çdo njeri të bëjmë të përsosur me Jezu Krishtin. Sepse vetëm në të banon e tërë plotësia e hyjit, dhe të gjitha plotësitë e tjera të hirit e të virtytit dhe të përsosmërisë, sepse vetëm në të kemi qenë të bekuar me çdo bekim shpirtëror. Sepse ai është I vetmi mësues I hyjni, që duhet të na mësojë, I vetmi zotërues nga I cili duhet të valemi, I vetmi krye me të cilin duhet të jemi të njësuar, I vetmi shembull të cilit duhet I përngjajmë, I vetmi mjek, I cili do të na shërojë, I vetmi bari, I cili do të na ushqejë, e vetmi rrugë, e cila duhet të na udhëheqë, e vetmi e vërtetë, së cilës duhet besuar, e vetmi e jetë, e cila duhet të na gjallërojë, dhe gjithçka jone e cila duhet të na mjaftojë. Aty, që je në qiell, u shëtroft, emri yt, ardh me dhënia jote, u bën vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na I fal fajët tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na hedh të vjedh në tundim, por na lëra nga I keqi. Amen. Të falim Mari, I plotë Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fruti I parë puthën Jezusi. Shenjtja Mari, nana e pyet, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falim Mari, I plotë Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë,
i bekuar fruti i barkut të Jezusit. Shëndetja Mari, Nana e Hyjëtit, lutu për ne mëkatarët, tash në fytyrën e vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti është me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, i bekuar është fruti i barkut të Jezusit. Shëndetja Mari, Nana e Hyjëtit, lutu për ne mëkatarët, tash në fytyrën e vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti është me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, i bekuar është fruti i barkut të Jezusit. Shëndetja Mari, Nana e Hyjëtit, lutu për ne mëkatarët, tash në fytyrën e vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti është me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, i bekuar fruti i barkut të Jezusit. Shëndetja Mari, Nana e Hyjëtit, lutu për ne mëkatarët, tash në fytyrën e vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti është me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, i bekuar është fruti i barkut të Jezusit. Shëndetja Mari, Nana e Hyjëtit, lutu për ne mëkatarët, tash në fytyrën e vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti është me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, i bekuar është fruti i barkut të Jezusit. Shëndetja Mari, Nana e Hyjëtit, lutu për ne mëkatarët, tash në fytyrën e vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti është me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, i bekuar është fruti i barkut të Jezusit. Shëndetja Mari, Nana e Hyjëtit, lutu për ne mëkatarët, tash në fytyrën e vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti është me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, i bekuar është fruti i barkut të Jezusit. Shëndetja Mari, Nana e Hyjëtit, lutu për ne mëkatarët, tash në fytyrën e vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti është me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, i bekuar është fruti i barkut të Jezusit. Shëndetja Mari, Nana e Hyjëtit, lutu për ne mëkatarët, tash në fytyrën e vdekjes sonë. Amen. Laudiati të Birit të Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. O Jezusi im, Na i fali mëkatet tona, na shpëto prej flakës së errët, çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Qoftë lëvduar e nderuar për gjithë vend, I shejt në shpis sakrament, Zoje e këshillit mirë, lutu për ne, mbretëreshe e paqes. lutu për ne. Në misterin e dytë të dritës kuptojmë mrekullinë e dasmës, ku Zoja bekuar me klumën e Jezu Krishtit transformojnë ujë në verë. Vazhdojmë me traktatin e devotshmërisë së vërtetë të Shën Luigi Maria Grignon da Montfort. Nëse pra promovojmë për shpirtërinë serioze ndaj Virgjës së Shenjtë, kjo është vetëm që të rritim për shpirtërinë ndaj Jezu Krishtit. Kjo është vetëm që të sjellim element të lehtë, të sigurt, si të gjendet Jezu Krishti. Por t'i largonte për shpirtëria ndaj Virgjës së Shenjtë, njerëzit për Jezusin do të duhej të quhej mashtrim dallëzor. Por kjo për shpirtëri, jo vetëm që nuk i largon njerëzit për Jezu Krishtin, por na nevojitet që ta gjejmë atë më me përsosmëri, ta duam më me butësi, dhe t'i shërbejmë më me besnikëri. Ati ynë, që je në qiell, u shëndroft, emri yt, ardh në dënia jote, u bën vullnetësa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën e tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bjerë në kutim, por na liro nga i keqi. Amen. Falim Mari, hir plotë e Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, i bekuar fruti i barkut të Jezusit. Shëndetja Mari, Nana e Hyjëtit,
luto për ne mëkatarët, tashmë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti është me ty. E bekuar jeni të gjitha gratë, i bekuar është fruti i barkut tënd Jezus. Shëndetia Marina na e pyet, luto për ne mëkatarët, tashmë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti është me ty. E bekuar jeni të gjitha gratë, i bekuar është fruti i barkut tënd Jezus. Shëndetia Marina na e pyet, luto për ne mëkatarët, tashmë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti është me ty. E bekuar jeni të gjitha gratë, i bekuar është fruti i barkut tënd Jezus. Shëndetia Marina na e pyet, luto për ne mëkatarët, tashmë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti është me ty. E bekuar jeni të gjitha gratë, i bekuar është fruti i barkut tënd Jezus. Shëndetia Marina na e pyet, luto për ne mëkatarët, tashmë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti është me ty. E bekuar jeni të gjitha gratë, i bekuar është fruti i barkut tënd Jezus. Shëndetia Marina na e pyet, luto për ne mëkatarët, tashmë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti është me ty. E bekuar jeni të gjitha gratë, i bekuar është fruti i barkut tënd Jezus. Shëndetia Marina na e pyet, luto për ne mëkatarët, tashmë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti është me ty. E bekuar jeni të gjitha gratë, i bekuar është fruti i barkut tënd Jezus. Shëndetia Marina na e pyet, luto për ne mëkatarët, tashmë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti është me ty. E bekuar jeni të gjitha gratë, i bekuar është fruti i barkut tënd Jezus. Shëndetia Marina na e pyet, luto për ne mëkatarët, tashmë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti është me ty. E bekuar jeni të gjitha gratë, i bekuar është fruti i barkut tënd Jezus. Shëndetia Marina na e pyet, luto për ne mëkatarët, tashmë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Lavdiati të Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tashmë për gjithmonë e jetës. Amen. o Jezusi im, Na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës së tëre, qoj në qiell të shpirtit, por sidomos ata që kanë shumë nevojë për mëshirën tënde. Në misterin e tretë, kumtojmë Jezusin që shpallëmërin e hyrët e na thret me u konvertu në Zotin. Tani, shkurt, po të drejtojmë ty, i dashuri Jezusi im, që mirësisht t'i ankojmë madhërisate pse shumicet krishterëve, por edhe ata më të mençurit nuk e njohin lidhjen e domosdoshme që është midis teje dhe nënës sate të shenjtë. Ti, o Zot, je gjithnjë me Marinë, e Maria gjithmonë me ty. As që mundet të jetë ajo pa ty, përndryshe nuk do të ishte ajo që është. Ajo është aq që është ndëruar me hir në ty, sa që nuk jeton më ajo, se nuk është më ajo. Ti vetë, Jezusi im, jeton dhe mbretëron në të në mënyrë më të përsosur se në të gjithë engjëjt dhe të lumturit. O, po ta dini njerëzit lavdinë dhe dashurinë që ke në këtë krijesë të mrekullueshme, ndryshe do të mendonin për ty dhe për Marinë. Ajo është aq e ngushtë e lidhur me ty që më lehtë do të ndaj drita prej diellit, nxehtësia nga zjarri, do të them edhe më shumë, më lehtë do të ndashin të gjithë engjëjt dhe shenjtë prej teje se sa Maria,
sepse ajo të do me zjarr dhe me përsosmërisht të lavdëron sesa të gjitha krijesat e tua së bashku. Ati yt, që në qiell u shëndrofte e mbrym, ardhmet një jote, o baku mesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na I fal fajet tona, si falem ne fajtorët tanë, e mos na lë të vijmë në mundim, por na liro nga I keqi. Amen. Të falim Mari, hir plotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar fruti I barkut të Jezusit. Shëtja Marina na e hyet, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falim Mari, hir plotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar fruti I barkut të Jezusit. Shëtja Marina na e hyet, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falim Mari, hir plotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar fruti I barkut të Jezusit. Shëtja Marina na e hyet, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falim Mari, hir plotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar fruti I barkut të Jezusit. Shëtja Marina na e hyet, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falim Mari, hir plotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar fruti I barkut të Jezusit. Shëtja Marina na e hyet, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falim Mari, hir plotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar fruti I barkut të Jezusit. Shëtja Marina na e hyet, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falim Mari, hir plotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar fruti I barkut të Jezusit. Shëtja Marina na e hyet, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falim Mari, hir plotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e I bekuar fruti I barkut të Jezusit. Shëtja Marina na e hyet, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falim Mari, hir plotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar fruti I barkut të Jezusit. Shëtja Marina na e hyet, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falim Mari, hir plotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar fruti I barkut të Jezusit. Shëtja Marina na e hyet, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falim Mari, hir plotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar fruti I barkut të Jezusit. Shëtja Marina na e hyet, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falim Mari, hir plotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fruti I barkut të Jezusit. Shëtja Marina na e hyet, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falim Mari, hir plotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar fruti I barkut të Jezusit. Shëtja Marina na e hyet, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falim Mari, hir plotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar fruti I barkut të Jezusit. Shëtja Marina na e hyet, lutu për ne mëkatarët,
tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdiat të Birit të Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithë të vonë e jetës. Amen. O Jezusi im, na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, çojë në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Qoftë lëvduar dhe ruaj për çdo vend. I shejt në shtëpisë sakrament, Zoje këshillit mirë, loto për ne, mbretëreshe e paqes. loto për ne. Në misterin e katërt kumtojmë Jezusi që shndërrohet në malin Tabor. Djajt, këta vjedhës të shkatët, duan që me sulm të papritur të na roberojnë dhe të na marrin gjithçka kemi. Ditë e natë presin momentin e volitshëm për këtë punë. Pa ndërprerje na besojnë që të na përbi. Dhe në një moment, me një mëkat, të na përmbejnë të gjitha hiret dhe dhuratat që i kemi fituar për shumë vite. E keqja e tyre, përvoja e tyre, prita e tyre dhe numri i tyre duhet të na fusin në eshtra frikën e madhe për fatkeqësisë aq të madhe kur dim se disa persona më me plot hire, më të pasur me virtyte, më të vendosur me përvojë dhe më të mëdhenj në shëndëri, kanë qenë të befasuar fatkeqësisht, të roberuar dhe të plaçëritur. O, sa cedrat e Libanit janë parë dhe yjet e qiellit, si bien humbin në një moment të gjithë lartësinë e tyre dhe të gjithë shkëlqimin e tyre. Prej nga ky ndryshim i çuditshëm, me siguri nuk është prej mungesës së hirit, sepse ai nuk I mungon askujt, por prej mungesës së përvojtërisë. Këta persona janë mbajtur më të fortë dhe më të aftë, se kanë qenë e janë konsideruar të aftë që të ruajnë testajt e tyre. Kanë shpresuar në vetvete dhe janë mbështetur në vetvete. Kanë mbajtur shtëpinë e tyre mjaft sigurt dhe arkat e tyre mjaft të forta që të mund të ruajnë testajt e çmueshëm. Për këtë mbështetje të pandjeshme në fuqitë e veta, dhe pse mendonin se mbështeteshin vetëm në hirin e hyjit, lejoi Zoti I drejtë që të jenë të plaçkitur duke I lënë të merren me vetvete. Të merren. Po të kishin njohur për shpirtërinë e mrekulluar, të cilën do ta tregojë ndaj Virgjës Mari, do të kishin besuar thesarin e vet Virgjës besnike. E ajo do t'u harronte si pronë të vet, aq më shumë këtë ruajtje do ta konsideronte si detyrë të ngushtë të vetën. Ati ynë që je në qiell, u shëtroft I emri yt, ardh me të mira jote, u bë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Duken tonë të përditshme na jep sot, na I fal fajet tona, si falim ne fajtorëve tanë, e mos na let të vijmë në tundim, por na liro nga I keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti është me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar është fyti I barkut të Jezusit. Shëndetja Marina na e hyjet, loto për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti është me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar është fyti I barkut të Jezusit. Shëndetja Marina na e hyjet, loto për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti është me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar është fyti I barkut të Jezusit. Shëndetja Marina na e hyjet, loto për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti është me ty,
e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar është fruti i barkut të Jezusit. Shëndetja Marina e pyet, luto për ne mëkatarët, tashmë në ditë të vdekjes sonë. Amen. Të falim Mari hir plot, Zoti është me ty. E bekuar jemi të gjitha gratë, i bekuar është fruti i barkut të Jezusit. Shëndetja Marina e pyet, luto për ne mëkatarët, tashmë në ditë të vdekjes sonë. Amen. Të falim Mari hir plot, Zoti është me ty. E bekuar jemi të gjitha gratë, i bekuar është fruti i barkut të Jezusit. Shëndetja Marina e pyet, luto për ne mëkatarët, tashmë në ditë të vdekjes sonë. Amen. Të falim Mari hir plot, Zoti është me ty. E bekuar jemi të gjitha gratë, i bekuar fruti i barkut të Jezusit. Shëndetja Marina e pyet, luto për ne mëkatarët, tashmë në ditë të vdekjes sonë. Amen. Të falim Mari hir plot, Zoti është me ty. E bekuar jemi të gjitha gratë, i bekuar është fruti i barkut të Jezusit. Shëndetja Marina e pyet, luto për ne mëkatarët, tashmë në ditë të vdekjes sonë. Amen. Të falim Mari hir plot, Zoti është me ty. E bekuar jemi të gjitha gratë, i bekuar është fruti i barkut të Jezusit. Shëndetja Marina e pyet, luto për ne mëkatarët, tashmë në ditë të vdekjes sonë. Amen. Lavdiati të Birit të Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tashmë për gjithmonë e jetës. Amen. O Jezusi im, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së perrit. Çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë shumë nevojë për mëshirën tënde. Zoje këshillit mirë, Luto për ne, mbretëreshe e paqes, luto për ne. në misterën e pesë kuptojmë Jezusi që themelon në Eukaresti. Është vështirë të qëndrohet në hir për shkak të mbrapshtisë së botës. Bota e sotme është aq e prishur që njëjt i njollos domosdo zemrat e rregulltarëve. Nëse jo balta e saj, atëherë së paku pluri i saj. Ashtu që është një lloj mrekullie nëse ndokush mbetet besnik, krahas turisë së madhe, të mos e bartë ajo, krahas këtij deti të tërbuar, e të mos e mbulojnë valët ose të mos e roberojnë piratët dhe cupat. Krahas këtij ajri të ndotur e të mos infektohen. Virgjera e vetmja është besnike, së cilës qarpri kur nuk mund i bëri asgjë, vetëm ajo u bën këtë mrekulli të gjithë atyre që i shërbejnë asaj sa më mirë që mundet. Krahas këtij ajri të ndotur e të mos infektohen. Është çka po përjetojmë edhe në kohën tonë. Është i ndotur jo ajri vetëm nga virusi i koronavirusit, por janë të ndotur para gjitha zemrat nga virusi i egoizmit, i indiferencës, e veçanërisht siç na porosiste Shënjëri Maria Hermione Monfort, nga virusi i një mendje mallësie që mendon të jetë në rregull me Zotin. Të kërkojmë hirin në këtë periudhë Zotit, që të mund të hyjmë më shumë vetveti, të meditojmë vjetësit shpirtërore, të lejojmë që Krishti të vejnë kishtin e vetë në plagët tona, që të mësojmë për kujtërinë e shpirtit. Të kërkojmë hirin që në vërtet Zoja e bekuar në vend në petkun e saj, ne me shtarve, motrave, mbarë kishën në Shqipëri dhe në botë, e të rizgjojë fenë dhe dashurinë e Virgjës Mari, e cila është e vetmja që është të përkryt shpirtit të keq, gjarprit. Të kërkojmë hirin Zojës që në të vërtet, ajo që ka aftësinë e shoshitjes shpirtërore të kulluar në Shpirtin e Shenjtë, të mund në japë këtë aftësi dhe neve që mos të fëftojmë gjarprin në prehen,
duke menduar se po oftojmë të mirën. E kështu të jemi të zhveshur nga vetvetja, nga jo lavdia e kësaj bote, nga jo kotësi e idesë dhe imazhit që kemi krijuar mbi veten. Dash Zoti me na dhënë një zemër për vujt, si ajo e Virgjës Mari. Aty që je në qiell, u shëtërroft emri yt, ardhmët mia jote, u bën vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na I fal fajet tona, si I falim ne fajtorët tanë, e mos na let të bjerë në tundim, por na liro nga I keqi. Amen. Të falemi Mari, Herëplotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar shpyti I barkut të Jezusit. Shëndetja Marina na I pyet luto për ne mëkatarët, tash në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, Herëplotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar shpyti I barkut të Jezusit. Shëndetja Marina na I pyet luto për ne mëkatarët, tash në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, Herëplotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar shpyti I barkut të Jezusit. Shëndetja Marina na I pyet luto për ne mëkatarët, tash në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, Herëplotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar shpyti I barkut të Jezusit. Shëndetja Marina na I pyet luto për ne mëkatarët, tash në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, Herëplotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar shpyti I barkut të Jezusit. Shëndetja Marina na I pyet luto për ne mëkatarët, tash në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, Herëplotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar fruti I barkut të Jezusit. Shëndetja Marina na I pyet luto për ne mëkatarët, tash në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, Herëplotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar fruti I barkut të Jezusit. Shëndetja Marina na I pyet luto për ne mëkatarët, tash në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, Herëplotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar shpyti I barkut të Jezusit. Shëndetja Marina na I pyet luto për ne mëkatarët, tash në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, Herëplotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar shpyti I barkut të Jezusit. Shëndetja Marina na I pyet luto për ne mëkatarët, tash në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, Herëplotë, Zoti është në ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e I bekuar fruti I barkut të Jezusit. Shëndetja Marina na I pyet luto për ne mëkatarët, tash në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Lavdiatit e birit të Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. O Jezusi im, na I falë mëkatet tona, na shpëtoi flakës së ferrit, çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Zoje këshillit mirë, Luto për ne, mbretëreshe e paqes, luto për ne, të lutemi akoma veçanërisht për atin e shenjtë, Papa Francesku, falenderojmë Zotin që I ka dhënë kishës së vet këtë bari totalisht të përkushtuar për grigjen e Zotit. Falenderojmë Zotin për magjisterin e tij, mësimet e tij, dëshminë e tij. I kërkojmë hirin e Zotit që ta mbështesë, ta forcojë e të ketë forcën e Shpirtit Shenjtë për të riformuar, riqallëruar, ripërtërir mbar kishën në tërë botën. Të lutemi për kishën tonë në Shqipëri, veçanërisht në Tiranë-Durrës, për arkiqeshtin tonë. Të lutemi për gjithë meshtarët e motrët, sepse në këtë periudhë mund të jemi kreativ, të aftë,
të përcjellin prezencën e Krishtit pranë në zemrat e njerëzve, mos të mbyllen në plagështi, në frikën e në skurajimi, por dashuria e Shpirtit Shenjtë që rizgjedh secilin prej nesh për qenë vegël e Zotit, të mund të jetë efektive, vepruese nëpërmjet zemrave dhe karizmave të tyre. Të lutem për gjithë familjet, për të sëmurët, për ata më shumë të prekur nga ky virus, e veçanërisht të besojmë të gjithë mjekët, infermierët dhe shkencëtarët që po përpiqen për të bllokuar shpërhapjen e këtij virusi. Ati ynë që je në qiell, ku shëndrofte e mryt, ardhmët mia jote, u bën vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na I fal fajet tona, si falem ne fajtorët tanë, e mos na le të lihem në tundim, por na liron prej keqe. Amen. Të falemi Mari, mirëplotë, Zoti është me ty. E bekuar jemi të gjitha gratë, I bekuar është fyti I barkut të Jezusit. Shëndetja Marina na I vetë, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fytyrë të vdekjes sonë. Amen. Lavdiati të mirit të Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. të bëjmë së bashku, vëllezër të dashur, aktin e lutjes që Papa Francesku ka bërë për ta liruar Zotin nëpërmjet lutjes së Zotit nga ky virus. O Mari, të shndrit gjithnjë në udhët tona, I shenjë shërbimi e shpresë. Besoj në ty, shëndeti I të sëmurëve, në ty, qëllimjen e Krishtit shoqërove me fe të patundur. Ti, shpëtimi I popullit romak, I njeh mirë nevojat tona. Jemi prandaj të sigurt se ashtu si në Kanë të Galilesë, do të na shndërrosh përsëri këtë kohë të hidhur prove në çast të gëzimit e festës. Ndihmona, o Nënë e dashurisë rinore, të ecim në udhën e Atit e të bëjmë çka do Krishti, që mori mbi vete vujtjet tona e u ngarkua me dhimbjet tona, për të na prirë me kryqin në krah, ka gëzimi I ringjalljes. Në mbrojtjen tënde, stre kërkojmë, o Nëna e shenjtë e Zotit, mos e përbuz lutjen tonë, lutje e njerëzve në provë, çlirona nga çdo rrezik, o Virgjën e lumshme e bekuar. Qoftë lëvdur nderuar për çdo vend. I shetë në shpes sakrament, Lavdiati të Birit të Shpirtit Shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. qoftë lëvdur nderuar për çdo vend. I shetë në shpes sakrament, Lavdiati të Birit të Shpirtit Shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. Zoti qoftë me ju. Edhe me shpirtin tënd, Juve që në këtë orë mariane të Zotës bekume, keni lutur së bashku këtë shenjtë Rruzare, hyj gjithëpërshtetshëm I llav dashurinë e Tij, vizitoh zemrat e secilit për jush, edhe trupin e juaj, familjet e juaja, fizikun, gjendjen e juaj shpirtërore, mendore. Ju shoqërof me prezencën e saj Virgjëna Mari, ju çlirof nga shpirti I keq, e llav begati e harmoni, shnet e bekim familjeve të juaja, në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjtë. Amen. Qoftë lëvdu e nderuar për çdo vend. I shetë në shpes sakrament, Lavdiati të Birit të Shpirtit Shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. qoftë lëvdu Jezu Krishti. Gjithmonë e jetës. Ndërsa ju përshëndes të gjithëve, vëllezër e motra që keni mujtur me ndjekur Rruzaren së bashku dhe ata që do ta ndjekin më pas, ju këshillojmë të vërtetë që të mund të përdorni, të rimerrni dhe të meditoni këtë libër të devotshmërisë së vërtetë ndaj Virgjës Marie, të Shën Luigi Maria Pignon të Montfort, libri që Papa John Paul II thonte I ka ndryshuar krejt ekzistencën e tij, e që lexonte që nga fillimi I rinisë të tij kur ishte pikërisht në këtë fabrikë të Solvejt. Prandaj aty
ka marrë edhe atë moto të semës së tij peshgore, pastaj papale, totus tus. Pra, totalisht i Joti Mari. Kemi nevojë që bota të ribanohet nga prezenca e Marisë. E mund të ribanohet nga prezenca e Marisë nëse në këtë botë ecin e jetojnë njerëz të përkushtuar ndaj Virgjës Mari, ku Virgjëra Mari ka gjetë strehim në zemrat e tyre. Fatkeqësisht, djalli fut në mendjen e shumë të krishterëve, shumë motrave, shumë lështarëve, shpeshherë shumë peshqive, si diçka tepër fanatike, ose tashmë të tejkaluar, devotshmërinë ndaj Virgjës Mari, lutjen e shenjtës Rruzare, e kështu duke na hequr vegat që Zoti na ka dhënë në misterin e shërbimit nëpërmjet kuratës, nëpërmjet akteve të devotshmërisë, djalli gjen banesat e tona të boshatisura nga më i forti. Më e forta është e papërlyera. E papërlyera i shtyp kryt djallit. Na shiron nga virusi i djallit. Na shiron nga shpirti i keq. E sjell harmoni, gëzim e mirësi në çdo familje. Ku është një nane mirë, ajo familja është plot ngrohtësi me gjitha hallet që ka. Ku është Virgjëra Mari, ajo familja është gjithmonë në gëzimin e bekimin e Zotit, me gjithë provat që kalon parë njerëzimin. Prandaj ju uroj një tregë të këndshme, të ëmbël në prezencën e Zoris, edhe rishihemi në meshën së bashku në orën 17. Ditë të mbarë.